Ju përshëndes të gjithëve dhe ju njoftoj se së shpejti del videoja ime më e re Malli 2. Është një video që unë së bashku me stafin tim të Rovi Produksion e kemi punuar me shumë dashuri dhe me shumë mundim punë të madhe. E jemi munduar kësa radhe të bëjmë diçka edhe më të zhvilluar se sa Malli 1. Një video që tregon dashurin, romantizmin e dy të rinjve që ndahen dhe nga kjo dashuri kanë ngelur momentet më të bukura, po kësaj radhe gjithë përfitërimi im i përket një periudhe pak më të vjetër, një periudhe të dikurshme, ndoshta para 2000 apo 3000 viteve, ku njerëzit s'kan pas gjë tjetër të veshin vetë se lëkura, por kanë jetuar shumë në paqe e harmoni, dashuria ka qenë gjithashtu shumë e fuqishme. Disa nga skenat e xhirimit ne i kemi realizuar në gërmi, gjithashtu edhe në ambientet të vrëndshme të banesave të Prishtinës, në Prishtinë. Ne jemi munduar të sjellim nota romantike, se sa ja kemi arrit, atë do ta tregoj publiku dhe do me thënë koha, t'ja lem kohës të gjitha.